Po hoxha. Urno. Ah, të keqe. Ah, pa, pa, pa. Ku mi gjen këto, ku mi gjen. Kë do vrasim sot? A di që është kjo? Jo, valla, u gjigjoj si Spartanët më duhet, që një metodë. Shifta një abibo. Kësa ju kanë shtremnu këto se nuk është, Nuk është ka kohë që s'përdoret. Kur qeteshin delet në verë, Ah, e lejshin normalisht që ka pisliqe. Pisliqe, po edhe është i mbledhur e kështu. Atë që morën atë fusin këtu, edhe si quhet? E bën fije fije. Fije, fije. E shfiosin, nuk e di. Ta fusin ke fjalori gjuhës shqipe. E shfiosin. Nëse ma bën fije Po, fije. fije fije dhe pastaj hajde, hajde pas meje. Dhe pastaj kalojmë këtu. Pas e Pastaj. qep nona ke shtëpia. Pastaj E qep, dhe tani s'qepin mo. Jo. Bëhet tjerrja, vihet ai leshi këtu, edhe kalon me fije këtu, e kap ajo këtu edhe fillon pastaj. Tak, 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 tak. Një sekond. Edhe e mbledh në këtë formë. A kupton? Tak, tak, edhe bëhet kjo, pastaj vim tek qëndisja.